At number three, next contest, second round, for women under 63 kilos, in Whiteford, Brazil. Alexia Castillos, in blue for Mexico, Prisca Abit Alcaraz. İkinci tatamiye 63 kilogram geçim oynayan vazon doyfasında ayarlar takip kullanılır. 14 kilo Paul Gankai, Mongolia. 14 kilo Amina Belkadi, Alcı. Altyazı M.K. 63 kilogram geçim oynayan vazonda yaklaşma, hayırlar da kurtulurlar.
Odidogida, Alexia Kasmilas, Brasília. Odidogida, Екатерина Валкова, Россия.
Bërjus kohën, pop gjendrën, e jasë mitë rënolli dhe më shënë në kondrëm, se s'kop pëjnë. Kajtë rëma, bërjus kohën, pop gjendrën, e jasë më shënë në qitë kjo në kërë kësës.